mirë thua. Patjetër. Hajde po vetë ka gjashtë po. Vendi i tretë. Pavarësisht se ishte 25 kg më i rëndë se gjithë tjerët, ja dolin banë që ta mbante vendin e tretë. Gentian Shaqiri. Hajde një duhet rokiti çik më të fortë një duhet. Hajde. Vendi dytë. Pak me presion me një gard të jashtëzakonshme nga fillimi deri në fund, pavarësisht se kishte një kundërshtar të fortë në finale. Edhe i bashkëtit fort. Prej. Vendi i parë Indri Hoxha. Bravo, Tuna!